Dardan Gashi dhe Agan Aslani janë aktorët e njohur kosovar të cilët kanë deklaruar hapur bindjet e tyre fetare dhe sukseset e arritura në jetë ja atribojnë parimeve islame. Ata vlerësojnë se duke qenë besimtar i mirë, pashmangshëm je dhe familjar i përgjegjshëm e njeri i suksesshëm. Nëse kuptohet konceptualisht mirë qenërit besimtar, pashmangshëm kemi kanë edhe profesionist i mirë, edhe familjari i përgjithshëm. Kështu që besoj që lidhet edhe kthehet tek e para. Njohja e parimeve të fesë islame ose njohja e të jetuarit ose të qenërit besimtar, besoj që të bën të jetë përgjithshëm edhe më ka ndihmuar kjo. Më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Domethënë unë kam përfituar shumë prej qenërit besimtar, qenërit duke njohur parimet e besimit të fesë. Më ka njoftur të jem profesionist i mirë dhe të jem një familjar i përgjithshëm. Besimtar i mirë, inshallah, qëta e kërkojmë edhe shpresojmë, edhe mundohemi gjatë kohës me qenë duke u përmirësu, e asesi duke qenë neglijent, sidomos ndaj obligimeve që i kemi fetare. Familjar i përgjithshëm mendoj që mendoj që jam i kujdesshëm edhe ndaj familjes time të ngushtë dhe ndaj gruas dhe fëmijëve. Prindërit i kam Mitrovic, vllau, motrat jetojnë ata atje. Mundona me shku sa ma shpesh me i vizitu, njëkohësisht edhe me i ftu. Aktorët shpalosën për publikun historitë e tyre të udhëzimit, sfidat dhe sukseset e deri tanishme. Kush jam unë, nga vi, ku do të shkoj? Ishin pyetjet bazike, të cilat bën që Dardani të përfshihet nga mëshira e Allahut duke u bërë praktikues i Islamit. Historia e tij udhëzimit rolli kështu. Pyetje bazike, kush jam, ku jam, pse jam, ku do të shkoj, për çka jam këtu. Çto pyetje të para kanë qenë ato pyetje që më kanë shti me ulëmtu të mos jem rahat. Çfarë po ndodh, pse? Edhe këtu kanë qenë ajo porta hyrëse për të hulumtuar, masnjë hulumtimet e kanë bërë vetën. Disa vite rrodha kam qenë praktikues i xhumave. I kam frekuentu xhumat edhe të rregullta. Pastaj fillova të temën vazhdimisht me shumicën e rrethave shoqërore. Unë përkovon të tema islamit, tema të caktuara, dilemat ku i kisha dhe fillova të vetvetiu të afrona me njerëz që ishin besimtarë, të bëj tema të tilla dhe pastaj fillova të praktikoja namazin, po jo i rregullt. Ato vakte që gjeja kohë të lirë, se ato që nuk pritoja, po thëmë qështu që. Po shprejna dhe masë ke një moment që thash nuk po më duket serioze kjo dhe vendosa me qenë një rregullt, po ta morë me shumë stres, se më duket shumë vështirësi. Po si çdo tranzicion i ka pak vështirësitë e veta, po unë po shtota shumë më shpejt sa që mendoja. Edhe normal viti i parë ka qenë shumë emocionues. Kuptimin e mirë. Domethënë unë ndjesha çdo ditë që po bëj ndisha më i lehtësuar, po shprehna kështu me praktikën. Tani masnjë fillon të bëhet pjesë biologjike e jetës tonë. Sot për shembull shpesh më ndodh kohët, orarët, planifikimi të bëjnë kohët namazit. Hajt pas drekës, hajt pas sekondis, hajt pas akşamit, hajt pas yatsis, ose para ose atë koordinojmë bazë namazeve. Kurse Agani, i cili unë jo me islamin qysh në moshë të re, tregon hapa deri tek bindja se obligimet e Zotit nuk duhet lënë. Këto historitë personale të udhëzimit janë shumë interesante të individave të ndryshëm. Unë kom lind edhe më rrit Mitrovic deri në vitin 2004, kom jetu atje. Edhe kom qenë futboller, edhe kom pas një trener, Saad Gashin, është vllau i Ubejt Gashit. Edhe djali i Saadit, Uvejsi, është shoku imi me cilën kom i cienë. Edhe ata janë një familje fetare prej të parëve në Mitrovic, edhe unë jam shoqëru vazhdimisht me ta, dhe familja eme na shoqëru vazhdimisht me ta. Edhe i kum pa të falë, ose të shku mas shkollës të falë gjumon, edhe hajtë po vi edhe une. Mas nej ardha në Prishtinë, do më thënë që aty ka qenë fillimi, mësimet bazike të faljes namazit.
E kur jena ardhur në Prishtinë, mosha em ka qenë shumë e ndishme, se kum qenë adoleshent. Plus ndrimi i ambientit, ndrimi i shoqërisë, plus prej një qyteti më të vogël, me ardhur në një qytet më të madh, mas ne ka pas një ndikim jo të mirë te une, ka ona fetare. Edhe kur kemi hyrë në fakultet, fatmirësisht, aty kum qenë klasë me Granit Ukën, Dardan Gashin, edhe të tjerë, po këta po i përmendi se këta i shisha që falshin namaz, kur veke koha. Edhe tash unë menojsha me vete, thesha, ka qenë një kohë që unë jam falë, kurse këta s'kan di çka është namazi. Tash këta po falen, e unë pi këshyrit të u falë. Edhe kjo ka fillu me më brengos kështu brenda meje, edhe kum fillu me praktiku namazin. Edhe ish ora 2 për shembull, isha në shtëpi të najt, okej, është koha e drekës, pe fali drekën. Delsha u kthesha, ka shku ikindia, akshami, hajt pe fali yatsin. Edhe mas nena, një kohë e shkurt ka qenë kështu me thonë, një javë ose 2 maksimumi, edhe e mendova që Allah e kalon obligim me i fal 5. Edhe nuk jam unë për me ndryshu diçka ose me vendos që jo bën edhe me 2 edhe me 3, edhe kështu që e kum ndjek ato që e kam obligim me kry edhe ndina mirë që e kry këtë obligim. Pavarësisht paragjykimeve, aktorët tregojnë se Islami nuk u bë asnjëherë pengesë në qëllimet e tyre, por vetëm lehtësim dhe rrugë e sigurt drejt sukseseve. Unë mendoj që kam pas lehtësim. Shumë, mendoj që të pasurit një kod me parime e ndihmon shumë njeriu, se mendoj që një pjesë e madhe njerëzve nuk i kanë caktuar as vetë parimet e veta. Kështu që njohja e parimeve tua, e sidomos parimeve islame, është lehtësim shumë i madh. Domthonë përpara çdo problemi, po e quajmë madhor, Islami e ka një përgjigje, e ka një ta lehtëson zgjedhjen. Kështu që për mua ka qenë jo që ka qenë vështirësi, po ka qenë lehtësim edhe unë e përkraj teorinë që kjo nuk është vështirësi, nuk është problem, është lehtësim i madh për njerin. Në shumicën e zgjedhjeve që jam, unë jam tepër komod, komfort, se di paraprakisht e di përgjigjen për plot situata që jeta më ofru. Gjithë ato unë i kam përgjigjet e sakta, paktën në bazë parimeve islame, cila duhet të jetë përgjigja ime në këtë rast, cila duhet të jetë veprimi im. Për të paragjykimet, mendoj që jo vetëm në rrafshin e qenërit besimtar. Paragjykimin apo paragjykojmë çdo ditë. Qoftë në moshë, qoftë në gjini, qoftë në profesion, qoftë në besim, qoftë në çdo veprim njerëz shoqëria fatkeqësisht, sot paragjykimi është pjesë përbërëse e shoqërisë dhe besoj që nuk duhet të nënshtrohemi paragjykimeve, por të mësohemi të jetojmë me paragjykime e pa të qenë shqetësim paragjykimet. Përgjithësi paragjykimi ekziston. Po unë kam bindje edhe kam shumë dëshirë që çdo kush që ka paragjykim, kisha pas dëshirë me pas mundësi me kalu një periudhë caktuar kohore me mua, qoftë në punë ose qoftë për shef ose për çka do. Edhe besoj që nëse ka pas një paragjykim diçka për sidomos për anën fetare, besoj që ish hek, edhe ju kish hek. Kështu që shpresoj që nuk krijohet çaj paragjykim, nuk ish dashur me u kriju prej askujt, sidomos për kolegëve të cilët na njohin, po edhe prej masës që na përcjellin, edhe në rrjetet sociale ata e shohin pak a shumë që nuk ka arsye pse me u paragjyku dikush për bindjet e tij të besimit në Zot ose diçka tjetër. Duke qenë musliman dhe fytyrë publike, ata theksojnë se janë të obliguar në çfarëdo forme qoftë të thërasin në të vërtetën dhe rrugën e drejtë. Paraprakisht, daveti është e veçanta e popullit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Profeti në një hadith thotë për ajetin kuranor që është urdhërimi të mirë, ndalimi nga e keqja, është bërë obligim dhe është veçuar për umetit i tij, populli profetit, thirrja profetit me urdhërimin të mirë, ndalimin nga e keqja. Kjo është bërë obligim i secilit besimtar. Në vetë të bëj me aq sa ka mundësi dhe aq sa din, ta praktikoj këtë ajet kuranor në praktikë. Thirrjen në të mirë dhe ndalimin nga e keqja me urtësi normale. Kështu që në bazë të këtij ajeti unë mundohem vazhdimisht me timen ta praktikoj këtë ajet kuranor dhe mendoj që pjesa e qenurit fytyrë publike ka ndihmuar të paktën për thyrjen e paragjykimeve, ndoshta tek njerëz, sepse
kemi këtë shekullin 20 që është bërë globalisht, jo vetëm në troje tona, po është bërë një propagandë ose është pa besimtari në këtë shekullin 20 që sikur besimtari është i getoizuar brenda mureve të shtëpisë tij dhe nuk është i suksesshëm në familje, nuk është i suksesshëm në punë, profesion, në jetën tjetër, domosdoshmë është pa si një njeri i mbyllur, një morg, sidomos besimtari islam që nuk është ashtu. Edhe kjo sidomos ka mbërri kulmin në kohën e komunizmit. Ky paragjykim, edhe fatkeqësisht ka pas sukses. Ky paragjykim jo plotësisht, sepse plotësisht e dim që kjo nuk do të mund të ndodhë kurrë, po ka pas suksesin vetë që të zbrej atë zellën edhe të çtoj paragjykimin. Tani këto vitet pas shekullit 21, po tham, ky milenium i ri ka filluar që njerëz të kthehen tek libri, ndoshta edhe liria që erdhi tani jon, na kthej tek libri, tek ligjërata, tek baza, edhe ne fillum të shohim që kjo nuk ndodh, po shoh tek njerëz që ka ende kësi paragjykime. Kështu që mendoj që në këtë aspekt mund të kem bada vetë. Në këtë aspekt mund të jem të paktën të jem aja lëpata shtyse anis për thyrjen e paragjykimeve. Prej ndjekësve që na i kena, nuk janë kategori ndryshe prej ndjekësve që ndjekin ligjëratat fetare. Rrjedhimisht kjo mundet me ndiku për shembull të dikush që unë e postoj një hadith caktuar ose ndonjëherë ndonjë ajet caktuar ose qes një fotografi prej qabës ose diçka, edhe mendoj që kjo është një farë lloj daveti që e shohin që besimi islam nuk të pengon për me qenë i suksesshëm, përkundrazi, të motivon edhe të obligon ty me qenë i suksesshëm. Normal, duke pas kujdes ndalesave të cilat i ka feja jon, po fjala e parë që ka zbrit është lexo mëso. Kështu që na e kemi obligim prej krijuesit me qenë të suksesshëm secilin profesionin e vet. Nëse ti do të bëj doktor, po je edhe praktikues i fesë islame, atëherë ti duhet me qenë detyrimisht shumë i suksesshëm, edhe më u përkushtu punës sepse kemi obligim prej Allahut. Ramazani në kohë pandemie, sipas aktorëve, ishte mundësi e mirë për besimtarët të bëjnë sa më shumë adhurime. Ky Ramazan është pak më i veçantë për tjerëve, për arsye të pandemisë që ka ndodhur. Është im në izolim, realisht, edhe po vazhdojmë nejtë, po mënohu me shfrytëzu izolimin. Profeti s.a.s. e ka pas zakon në Ramazan, së të më 10 ditën e fundit është vetmu në xhami, në itikaf, kështu që na po e shfrytëzojmë këtë lloj këtë izolim në shtëpia tona, si një formë tretë itikafit tash në këtë kohë pandemisë. Nuk e di, kjo është këtë Ramazan e tjera është pak më ndryshe, ka një atmosferë shumë ma sociale, ma bashkume me shok, me besimtarë tjerë. Net para taravis, pas taravis, është një ndjenjë shumë e veçantë, që po na mungon këtë Ramazan, po që nuk kemi zgjedhur ne të jetë kështu. Xhamit janë të mbyllura, pedim fatkeqësisht, po na mungojnë. Po inshallah shkojnë të na mungu hala më shumë, që më hap më shpejt mas nej. Shtëpia tona e kena shndruar në xhamia, po falim namazin rregullisht. Tash shtohen edhe disa vepra tjera, dieta xherimive që është obligativ. Ramazani është muaji i Kuranit, është mirë me lexu Kur'an, kush din arabisht është më mirë, dim se vapet, i dim hadithet e pejgamberit alayhis salam. Kush din shqip është kuptohet për neve, kuptohet më mirë. Kështu që as me iftare fort s'po mundem me shku ose me prit musafir, është pak më ndryshe, po për me u përkushtu në ibadete mendoj që si vjet kena pas mundësi më shumë me u përkushtu. Për shkak se edhe në punë nuk kemi dalë, kemi qenë më shumë në shtëpi. Kështu që përveç namazit me xhamat, domethënë ibadetet tjera mundën me ushtu, edhe kualiteti me u ngrit. Ata gjatë pandemisë, por edhe në rastet tjera, tregojnë se janë dashamirë të librit e leximit, por edhe dëgjues të mirë të ligjëratave fetare. Unë kryesisht kam një pasion për historinë, sidomos historinë islame. Kështu që nuk më ndodh në periudha të caktuara pa pas një libër që jam në vazhdimsi të lexuar për historinë islame, për figura të mëdha islame, sidomos në pjesën e historisë. Ndërsa për pjesë tjera, më shumë ndjeki cikël ligjëratave. I kam përqefi jo të ndjek një ligjërat, po të gjej një cikël, ose të veprave të mëdha, autorët të mëdha të botës islame.
po e zonë për shembull Imam Neveviu, 40 ditë Imam Neveviut. Ka ligjërata të caktuara ose ciklet ligjërata për atë veprën e tij ose vepra të tjera që kanë lënë gjuhën në botën islame. Ato nuk i preferoj vetëm ta lexoj librin, po ta ndjek një cikël ligjërata me to ose me diçka të tillë se mendoj që vetë përkthimi e bën një pengesë këtë aspekt. Edhe ndonjëherë shpjegimet me ligjërata ose me diçka të tillë e plotësojnë. Kështu që jam ndjekës i vazhdueshëm ligjëratave, në veçantë edhe i librave, sidomos në fushën e sirës, shkencës sirës ose të historisë islame, pas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. I kam të preferuarit e mi librat. Autori jam i preferuar është Muhamet Sallabi. Më duket që kam lexuar të gjitha librat që janë të paktën të përkthyera, që janë pothuajse të gjitha. Leximi i librave e ka një ndikim të veçantë, sepse mendoj që ta jap mundësinë me imagjinu ç'është ti po don, edhe afrohesh më afër varësisht prej çka lexon, a lexon histori të sahabëve, a lexon Kur'anin, a lexon sirën, do të thotë jetë shkrimin e pejgamberit alayhis salam, po leximi është shumë i dobishëm. Dëgjimi i ligjëratave po ashtu, tash është pa mundësu edhe mundemi veç online me ndjek, po edhe ajo e ka dobinë shumë të madhe. Masanej shoqërimi me vëllezër fetar, edhe kjo ka dobi shumë të madhe sepse është një farë kujdesi i qoftë i vllaut ndaj me, qoftë i imi ndaj vllaut, do të thotë vetë prezantimi me vëllezër të fesë të bën të jesh më i kujdesshëm, çfarë do të qoftë takimi që e ke lënë, nuk është e mundshme me kalu pa u përmend diçka prej fesë ose prej adhurimeve ndaj krijuesit e kështu me radhë. Kështu që edhe kjo ka dobinë e vet. Por mu më e fuqishmja deri tash ka qenë vizita e xhamisë pejgamberit alayhis salam dhe Çabës, që e kemi bërë në 2019-20 me organizim Bashkisë Islame kemi qenë. Ajo është diçka shumë e madhe, ajo ja dëshiroj çdo besimtari musliman me përjetu. Më e madhe se ajo është veç haxhi, kështu që e pres edhe haxhin me përjetu inshallah, që ajo është një shtysë e madhe. Ndër begatitë e shumta të Allahut për njerëzimin është edhe shoqëria e mirë, për të cilën aktorët ndihen të lumtur dhe të bekuar. Klasa ime e aktorimit, po e them klasa se klasa në fakultetin e aktorimit, na i quajmë klasa dhe janë të vogla, domethënë 10 veta, 7 veta, 8 veta, 11 veta. Unë kam qenë me Grani Tukën, Agan Aslanin, Edison Dabiqaj, Boja Rahmetit, gjithë kanë qenë, domethënë këta të parë, unë, Graniti dhe Agani, kemi qenë praktikues të rregullt qysh vitin e parë. Bile si për i herë kemi fillu. Masnej, edhe këta dy tjerë kanë qenë frekventues të xhumave, janë ende frekventues të xhumave. Ka qenë një gjenerat që ka fillu. Njëri thash, çysh ka gjetë vendin tonë. Kjo pas lufta, hapja, ndaj ideve, ndaj mësimeve islame, edhe në personin tem me ka rrokje valë. Edhe ne kemi qenë praktikues, shoqëria ime me ta është shoqëri e ngushtë. Ata janë shokët më të mirë të jetës time. Që unë vazhdoj atë shoqëri ende, me gjithë tash i përmenda. Po masnej, përkundrazi, kjo na ka ofruar shumë, sepse nuk është vetëm nostalgjia ose ideja që po besojmë në jetën fej, po është çështja e parimeve që na ofron dashtëm me dashtëm. Unë ku e di që është një besimtar musliman, e di një shumë gjëra që nuk kemi nevojë as t'i bëjmë temë. Për shembull, nuk pres që të më ofroj një pijë alkoolike për shembull, ose gjëra tjera. Prandaj që na ka ofruar, ka një rritje të madhe në komunitetin tonë artistik të besimtarëve dhe kjo është shumë e mirë. Edhe kemi raporte jashtëzakonisht mira. Kjo është një begati shumë e madhe për cilën e falenderoj Allahun, se unë të thash, njeri mundet me u mashtru, me gabu, varësisht në qasje me dikën, mundet me ofendu dikën, me usil ma vrash ndaj dikujna, edhe prezenca e një vllaut, veç kur ti e sheh ta kujton, gjithë shka të kujton ka ona e fesë, edhe mas nena të bën me pas kujdes, edhe veç të më thonë, veç prezenca mjafton. E lere më bisedat e këshillat e na e kemi të hjek në këto barjera që mos me i thonë njëri tjetrit që mos po preket, se e dim që është obligim me i thonë edhe me këshillu njëri tjetrin,
për të mirë dhe me ndalu nga e keqja. E kjo është një begati shumë e madhe, shoqënia e mirë është pasuni që se di me çka me krahasu. Ata në fund dhanë disa këshilla dhe sugjerime se çfarë mund të bëjmë për vete si individ dhe si shoqëri në kohë sprovash e gjatë jetës në normalitet. Është një ajet kuranor, edhe është pjesë e parime dhe besimeve tona. Allah nuk e sprovon askënd me atë që nuk mund ta përballoj. Edhe si shoqëri, po edhe si individ. Kështu që një sprov në besimin islam, ato mësime që unë kam parë në islam, është një mundësi për të treguar brumin që ti e bërë. Prej çfarë brumi e bërë. Nëse ti sprovu me diçka që mund ta përballash. Atëherë sprova është një mundësi për të qitur në pah veten tënde. Edhe para Zotit, po edhe para njerëzve tjerë. Sikur të mos kishte sprova. Ne nuk do të dinim për fisnikrinë e familjes Jashari. Po të mos provoshim, ata njerëz, fisnikria atyre ka ekzistuar pa në të shtatës. Ai bëm me njerëzve ka ekzistuar, po është dashur të ndodhë një sprovë shumë e madhe për të që ata kanë mund me përballu. Llogaritë ka njerëz, ka familje që një vdekje në një aksident tragjik mund të arrënoj komplet familjen. E një vdekje e tillë që është sprovuar aty në ata vetëm i ka bë ma korajaz. Dhe kjo sprove ka ngritur familjen e tyre. Ata e kanë përballuar jashtëzakonisht mirë këtë sprovë. Kjo është e mora një shembull ndoshta shumë ekstrem. Për të shpjeguar urtësinë e sprovave. Sprova është një mundësi për të zbuluar fisnikrinë e njeriu, familjes, shoqërisë, çfarë do qoftë. Edhe kjo sprovë që jemi tash në pandemi, që është një sprovë globale, po nxjerr pa humanizmin e njeriu. Sheh që shumë vende, ndoshta edhe armike që kanë qenë me shekuj, me njëra tjetrën kanë filluar të bëjmë bashkëpunime, të bëjnë ndihma reciproke. Unë mendoj që jena dal pak prej natyrshmërisë të krijimit, për çka jemi të krijuar. Edhe kjo ka bërë që me uftof ndjenjat, raportet ndaj njëri tjetrit. Me harru ato për çka vërtet ndihemi mirë. Nëse unë ja kryj një punë të njofshme, një komshiu, një familjari, s'ka lidhje kujna, një njeriu, thjesht një ndihmon, ose një kafshë, ose e mbjell një lule, ose një pemë, ose një diçka që njerëzit kanë dobi prej teje diçka, unë mendoj që kjo t'jep kënaqësi. Kështu që edhe që kjo është natyrshmëria. E nëse i kthehemi kësaj, besoj që kishme qenë gjithçka në rregull. Po është bërë një sistem i jetës shumë egoist, shumë vetjak. Që kjo besoj që është pengesë. Kështu që në momentin që ishim kthyer në natyrshmëri, plus asaj na duke i kryer obligimet edhe adhurimet ndaj Zotit, besoj që kjo kishte qenë një ndihmës.